Kjo është gëzimi që vërehet në fytyrat e tyre. Ata janë gëzuar shumë hyrjes në objektin e ri, për cilin kanë pasur shumë nevojë. I ndërtuar në një kohë rekorde në më pak se 6 muaj, shoqata Handikos në Suarek do të ofrojë të gjitha kushtet e nevojshme për 600 persona. Ata janë shprehur të lumtur që tashmë do të kenë kushtet e nevojshme. Është një ditë shumë e mirë edhe kemi sot shumë emocione për shkak se këtu na jemi rrit. Kemi aktivitete mbi 20 vjet edhe ndërtimi këtij objekti me kushtet shumë të mira edhe me një infrastruktur shumë përshtatshme për persona me afërsikovizione, neve na ban më të ndihmat komod edhe me vazhdu me aktivitetet tona edhe me kërku drejta tona për një shoqëri të barabartë si gjithë tjerët. Gjithmonë bëj thirrjet e institucionet e shtetit që sparit në reqet infrastruktura ligjore për ne, të krijohet qasje, të bëhet punësimi persona me aftësitë kufizuar në për institucione qoftë publike apo private. Ndërtimin e këtij objekti modern prej mbi 300.000 eurosh në formë të donacionit e ka mundësuar kompania Euro Inc. Që drejtohet nga dy vëllezërit Mefail dhe Astrid Gashi. Unë nuk do ta zgjas shumë, vetëm duhet një falënderim për kryetarin Balimuar Emi dhe drejtoreshën Zana Gashi që ma mundësuan ta bëjmë këtë donacion. Jam shumë emocionuar sot edhe nuk do të flas më tepër. Drejtoresha e Handikos ka thënë se është befasuar me seriozitetin që ka treguar kompania për ndërtimin rekord të objektit. Përfshihen psikoterapia, logopedia, fizioterapia, ergoterapia, transporti i fëmijëve, domethënë edhe furnizim me mjete ortoprotetike për personat në nevojë, domethënë antar që janë të regjistruar për neve. Kryetari i Suarekës Balimuar Remaj dhe deputetja Kuvendit të Kosovës Albana Bytyqi, njëherësh nën kryetari i Komisionit për të Drejtat e Njeriut, kanë thënë se do të punojmë vazhdimisht për të përmirësuar kushtet e kësaj kategorie. Ne do të jemi në përfaqe vazhdimisht e kësaj kategorie, sipas mundësive tona që kemi. Ne po ne apo thamë që Suareka më vërtet, sidomos këtë vit, biznesi i Suarekës, qytetarët e Suarekës e kanë treguar më vërtet zemrën e madhe që kanë ndihmuar shumë qytetarët në mbështetje. Jemi mundu të kemi takime sa më të shumta me personat me aftësi të kufizuara dhe po mundohemi ta gjejmë një zgjidhje për këta persona sepse është e nevojshme, sidomos në për institucionet publike. Handikos për herë të parë në Suarek është hapur me 5 mars të vitit 2000 nga Indjeri Recep Kuçi.